që është një rast i paprecedent, ashtu siç edhe zoti Sula e tha, por edhe siç dihet në politikën shqiptare, marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, me Parlamentin Evropian kanë qenë marrëdhënie institucionale, pra nuk kanë qenë marrëdhënie nëpërmjet këtyre formave të reagimit. Si u duk ju kjo formë reagimi këtë herë? Kjo formë reagimi është e paprecedent në historinë e Shqipërisë. Asnjëherë asnjë opozitë, asnjë parti nuk ditë paktën mos mbaj mend që të ketë shkuar ndonjëherë të protestojë në Strasburg për problemet politikës e brendshme këtu. Maksimumi i protestave që mund t'jen imagjinuar dhe jo nga parti politika kanë qenë përpara ndonjë ambasade. Por shkosh deri në Strasburg për protestuar për qeverinë tënde këtu, kjo është hera parë dhe kjo për mua tregon një farë mënyre që kjo lloj opozite nuk di çfarë bën më, se ka shpenzuar gjitha dhe përpiqet të shpik. Po të kishte qenë një mjet, një instrument i vlefshëm ky, do ishte bërë më parë. Por fakti që nuk është bërë tregon që këta ose kanë shpikur një gjë që si ka shkuar kurrë në mend dikujt, ose këtu ka një problem. Dhe për mua ka një problem shumë të madh këtu që të shpjegon gjithçka që ka të bëjë me aksionet e opozitës. Opozita në fakt nuk ka problem me Tiranë, opozita ka probleme vetë vetën. Opozita është në krizë. Dhe duke qenë krizë, ajo përpiqet ta spostojë vëmendje apo ta nxjerr krizën jashtë. Pra ajo përpiqet të prodhojë, të hap konflikte të jashtme, ndërkohë që ka konflikte vetë brendshme. Opozita është në krizë sepse opozita nuk ka mundësi të fitojë, nuk ka mundësi të mundram, nuk ka mundësi të bindë opinionin publik. Dhe pse se ka këtë mundësi? Nuk e ka këtë mundësi sepse kjo opozitë është po ajo që ka 33 vite aty. Dhe duke qenë se ka 33 vite aty, shqiptarët e njohin, shqiptarëve ju kanë ardhur më të hundës. Normal që nuk është bindse dhe pa fuqinë e saj për të qenë bindse, ajo e shpreh duke bër trazira, duke ndezur flak, duke shkuar madje edhe në Strasburg, duke bërë gjeste pa pikë kuptimi. Pra do të thonë, ti shkon në Strasburg dhe i thua Strasburgut, i thua BE-s që shiko, juve po na mbani një diktator në krye. Pra ti je duke akuzuar BE-n se po mban diktatorin në krye. Ti je duke akuzuar BE-n se të ka arrestuar Sali Berishën, sepse BE-ja është BE-ja dhe Amerika e parë, po edhe BE-ja e dyta, janë ata financuesit kryesor të SPAK-ut, janë ata që e kanë krijuar reformën drejtësi, e kanë mbështetur dhe janë ata që e kanë madje orientuar që të prodhojë këtë që po bën. Dhe ju shkoni me bluzë Free Berisha, ju thoni, ju jeni kriminal se po mbani në krye të vendit tonë një diktator që po arreston opozitën. Zoti Martiri, nga ajo që zoti Sula tha, po edhe nga ajo që kemi dëgjuar gjatë këtyre ditëve, edhe nga deputetë të tjerë që kanë marrë pjesë në atë protest, qëllimi ishte sensibilizimi për atë që po ndodh në Shqipëri dhe për të informuar europarlamentarët me situatën në Shqipëri. Tani, për t'u bërë më të qartë. Unë duke dëgjuar Dashin, me gjithë respektin që kam për Dashin, mua më duket sikur Dashi dhe grupi i parlamentar i Partisë Demokratike ka shkuar në parlamentin e Indonezisë dhe po i shpjegon atyre se çfarë po ndodh në Shqipëri. Ore, BE-ja këtu i di ca gjëra më mirë se vetë këta, sepse BE-ja këtu ka ambasada, ka institucione, ka shërbime, ka mira burime informacioni dhe BE-ja monitoron në mënyrë të holësishme gjithçka që ndodh këtu, sepse ne jemi vend kandidat dhe po aplikojmë për të qenë vend antar i BE-s. Dhe patjetër që BE-ja di me holësi gjithçka që ndodh këtu. Kështu që të thuash që shkuam atje për të treguar atyre se që Sali Berisha është në burg dhe se kanë arrestuar pa drejt apo se ka lulëzuar krimi e korrupsioni, ndërkohë që më mirë se kushdo këto gjëra i thon vet raportet ndërkombëtare, vet raportet e Dashit, raportet këtu e kanë fjalën për Dashin, departamentin e shtetit. Dhe vet raportet e BE-s i thon këto gjëra, pra ata i din shumë mirë se çfarë po ndodh, çka kuptimi ka që të shkosh atje. Atje shkohet vetëm për një gjë, për ta shantazhuar BE-n. Për t'i thënë BE-s që nëse ju nuk na hapni një dërriçk neve, sepse BE-ja në fakt i ka izoluar këta, ka izoluar Sali Berishën dhe për pasojë ka izoluar Partinë Demokratike. Dhe të izoluar këta s'mund të bëjnë në hajër politik, se nuk mund të bësh politik duke qenë izoluar nga partnerët ndërkombëtar, do të thotë që je vend kandidat për BE, pra nuk dhe je vend antarina, nuk ka kuptim. Dhe Zoti Sula, të shkosh aty dhe të thuash se tash unë po informoj, në fakt je thjesht duke shantazhuar ata që ju në qoftë se nuk na hapni një dërriç, ne do ju ndezim zjarr këtu brenda vendit tuaj. Pra ne do vit të protestojmë dhe opozita shqiptare që ta ndezë zjarrin në Strasburg. Po nuk e ka, pra ne po them, opozita bën gjëra që nuk ka fuqi të bëj. Edhe ato jo mosbindja civile, s'ka fuqi ta bëj, po kot, merr përsipër ta bëj, bën sikur e bën. Dhe bëhet çesharake kur se bën dot. Domethënë, opozita është në krizë. Kriza është vetvetja dhe bën sikur kjo kriza është diku tjetër. Në fakt është kriza vet kjo. Dhe kjo zgjidhet duke zgjidhur problemet e brendshme vet PD-ja. Vet opozita duhet zgjidhë problemet. Duhet të reformohet, të ndryshohet, të sjellë figura të reja, të sjellë mentalitet të ri. E para, e dyta, këta kanë një problem tjetër. Se këta s'kan hallë me Ramën, këta nuk kanë fare kundër Ramës, as kanë punë hiç me Ramën. Këta kanë hallë burgun, këta kanë hallë spakun.
edhe po të shohë protestat e tyre janë kundër SPAK-ut, edhe në Strasburg shkojnë kundër SPAK-ut. Pra shkojnë Strasburg thënë Free Berisha, nuk shkojnë Strasburg për demokraci, për ku diun, për institucione, për gjëra të tjera. Domethënë, problemi brendshëm është se këta janë opozit. Këta janë në luftë me një institucion hetimor, janë në luftë me burgun. Tu se kam fjalën për Dashin, se Dashi s'ka probleme me drejtsinë. Por krerët e opozitës kanë probleme me drejtsinë dhe duke shkuar mbrapa krerëve, të cilët janë me një këmbë në burg, atëherë çfarë opozite do kjo? Kjo është opozitë me një këmbë, kjo ka hallin e burgut, nuk ka hallin e shqiptarëve apo Shqipërisë apo ku diun pushtetit apo Tiranës apo etj. Madje për fundin. Të marrim një mendim edhe nga zoti Sula për ta vazhduar debatin.